Mirë, jemi në hapësirën e intervistës, shikues të nderuar, me mua studio sapo është bashkuar kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike Belind Kliçi. Përshëndetje Belind, faleminderit, kënaqësi që kam sërish në studio. Faleminderit. Në fakt është hera e parë që dilni publikisht në intervistë për media, që pas zgjedhjeve të 25 qershorit u artikuluat mjaft në media dhe edhe gjatë fushatës. E gjatë fushatës, sigurisht. Mediatikisht u artikulua si një tjetër gafë e shtuar e kryetarit të Partisë Demokratike zotit Basha për mos përfshirjen në listat të kryetarit të forumit rinor të Partisë Demokratike. E nisim kronologjikisht, si e pritet këtë vendim zotit Basha? Mund të them që kam qenë ndër të paktët që kam patur mundësi në fakt të diskutoj me kryetarin e partisë përpara daljes listave. Jam njohur me vendimin e tij për të mos qenë pjesë e listave zyrtare të Partisë Demokratike. Kjo është një temë që është një çështje tashmë e kaluar, e mbyllur si me kryetarin, si dhe me strukturat e brendshme, por e rëndësishme është që në këtë garë, në këto zgjedhje, forumi rinor, kandidatët që erdhën nga forumi rinor, hynë për të dhënë kontribut dhe jo për të marrë. Çfarë do të thotë kjo? Pjesa 100% e atyre kandidatëve që vinin nga radhët e forumit rinor ishin vendosur në pozicione jo fituese në listat e Partisë Demokratike, dhe kjo është një tregus mjaft i qartë që të rinjtë forumit rinor drejtuese forumit rinor hynë në këtë garë elektorale për të dhënë kontributin e tyre. Në një muaj fushat, unë personalisht, pavarësisht renditjes, unë personalisht për çdo i ri forumit rinor, çdo kryetar dege, çdo antar kryesie, çdo drejtues, ka dhënë kontributin maksimal për fitoren e Partisë Demokratike. Çdo i ri forumit rinor ka qenë në çdo qytet, ka shkuar derm-der për të shpërndarë programin e Partisë Demokratike, për të takuar me qytetarët, për të dhënë kontributin e tyre në një rezultat që fatkesisht për ne ishte një surprizë shumë e madhe dhe është një rezultat që nuk e prisnim, të them vërtetën, dhe nuk e meritonim. Partia Demokratike dhe Demokratët nuk e meritonin këtë rezultat, por ajo çka dua të theksoj është puna e madhe të cilën bëri forumi rinor, turin që unë ndoqa në gjithë Shqipërinë, në pjesën ndërmuese të degëve, në takime qoftë karakterit festiv, qoftë karakterit organizativ me forumin, duke diskutuar me të rinjt, me qytetar për atë çka Partia Demokratike dhe vetë Lulzim Basha në këto zgjedhje ofronte për votuesin shqiptar, por që në fund rezultati ishte ky që ishte dhe të them vërtetën, sinqerisht ne ndodhemi në një moment shumë vështirë sot. Shumë vështirë sepse po kalojmë një traumë e gjithë Partia Demokratike, po kalon një traumë për shkak të një rezultati tërësisht pamerituar në gjykimin tim. Mund të hyjmë analizës faktorëve sepse erdhi kjo humbje etj etj, peshën që nuk ketë pasur dhe lista. Në fakt, pak më parë që e ke zaurur me zotin Basha, sigurisht, është një bisedë mbyllur dhe është mbyllur, por për interes publik. A ka arsye sepse nuk u përfshit në listat? Sepse ne bashkë në këtë studio kemi deklaruar dhe kemi thënë, kam qenë unë dakord si pjesë dhe e gjeneratës e të rinjve, pra që shumë mirë, zoti Basha ka këtë lloj qasje për të rinj, duke arritur dhe një kuotë maksimale për elparë ndoshtë për një parti politike, dhe në fund kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike nuk është. Është një bisedë, nuk dua të hyj një bisedë dhe detajeve konfidenciale, nuk kam qenë dakord, dakordsinë time, nuk ja, do me thënë, ja kam shprehur kryetarit në takim privat me të, në takim në zyrën e tij. Sigurisht nuk kam qenë dakord me vendimin e tij, por nuk është e rëndësishme kjo, e rëndësishme është që pa tjetër, kemi hyrë në Partinë Demokratike për të dhënë kontribut. Unë personalisht jam i bindur që çdo antar i forumit rinor ka hyrë në Partinë Demokratike për të dhënë kontribut sepse beson me ideal, beson me shpirt, ke kjo forcë politike. Kjo forcë që ka lindur nga studentët e dhjetorit 90 ka rrëzuar sistemin diktatorial në Shqipëri dhe sigurisht në gjykimin tim edhe sot, por në gjykimin e gjithë antarëve të forumit rinor, kjo forcë politike është e vetmja alternativë europiane për vendin dhe e vetmja alternativë që mund ta çojë Shqipërinë përpara. Është e rëndësishme të kuptojmë që ndonjëherë politik mund të mos marrësh edhe atë që meriton dhe atë që të takon, por e rëndësishme është kontributi që jep. Unë personalisht, si Belind, por dhe shumë të rinj tjerë që mund të kenë pasur pritshmëritë e tyre, ne kemi hyrë në politikë përgjatë. Jeta nuk mbaron me kaq. Sigurisht në rastin tim konkret, unë jam i ri, nuk mbyllet karriera politike me një mandat deputeti. Jeta është shumë e gjatë përpara dhe karriera është shumë e gjatë përpara. Ajo çka unë dua të vëtheksin, ajo çka unë dua të theksoj, është tek puna vullnetare, kontributi vullnetar që ka dhënë çdo i ri që ka sakrifikuar, qoftë në dërgimin e mesazhit politik të Partisë Demokratike në çdo derë qytetarëve shqiptar, por qoftë në vëzhgim, në numrim, dhe duke qenë në pozicionet e komisionerve, duke qenë gardian të votës qytetarëve, që shpeshherë ka qenë deformuar, por shpeshherë kemi patur dhe ne gabimet tona, sepse kemi dhe ne një firo prej rreth 200.000 votash nga 2013. Ajo çka
është e rëndësishme sot, është e rëndësishme që ne të kuptojmë dhe të analizojmë pse ka ardhur. Po, pse ka ardhur, sepse gjithë madje edhe vetë kryetari Basha thotë që ishte një humbje që nuk e pristim. Pra, zoti Basha nuk e priste, nën kryetari jo, strukturat jo, kryetari forumit rinor jo, atëherë kush e priste këtë? Askush nuk e ka pritur këtë rezultat të Partisë Demokratike, askush nuk e ka pritur që ne të dilnim me këtë rezultat që dolëm, dhe prandaj është e rëndësishme në gjykimin tim që Partia Demokratike t'i nënshtrohet një procesi analize të detajuar, një skaneri të holësishëm, të gjithë funksionimit të forumeve dhe strukturave të Partisë Demokratike. Le ta nisim nga forumi rinor, nga unë personalisht. Të shihen se cilat ishin përgjegjësitë që më ngarkuan mua si kryetari forumit dhe gjithë forumit në fushatën elektorale, çfarë detyrash më lan, cilat u zbatuan dhe cilat nuk u zbatuan, të shihet po e njëjta gjë si me forumin e gruas, si me strukturën e partisë, si me degët, në mënyrë, kjo nuk duhet bërë për të bërë një gjuhëti shtrigash, por kjo duhet bërë për të forcuar Partinë Demokratike, për të bashkuar rreth njëri tjetrit dhe për të ecur përpara dhe për të analizuar defektet tona. Sigurisht që shitblerja e votës ka qenë masive. Sigurisht që intimidimi i votuesve ka qenë shumë i ndjeshëm në çdo qytet, por në radh të parë ne duhet të shohim nga vetja. Edhe për sa i përket hartimit të listave. Mersi, pranohet që gjithë kjo shitblerje votash nuk besoj se ka ndikuar rezultat. Edhe për sa i përket sigurisht ka dhe pjesën e saj, por nuk po them që ai është faktori kryesor i këtij rezultati. Ajo çka un po them është që në radh të parë kryetari i partisë vet zoti Basha mori përgjegjësi mbi vete. Ka deklaruar publikisht që hartimi i listave ka qenë një proces i prirur dhe i mbyllur prej tij, ka qenë një proces të cilin ai e ka marrë përsipër, ka menduar që ky ishte ekipi që e përfaqësonte më mirë Partinë Demokratike dhe në fund ditës ka marrë përgjegjësi mbi vete. E ka thënë publikisht që unë marr përgjegjësitë e mia dhe sot është ngar për kryetar të Partisë Demokratike. Është një ngar bashkë me zonën. Fakti është e kundërta, ai që merr përgjegjësitë nuk është ngar për kryetar partie. Ai sot është ngarë me Zotin Selami dhe të dy janë duke zhvilluar një tur në gjithë Shqipërinë duke shpallur platformën e tyre për drejtimin e Partisë Demokratike në 4 vitet e ardhshme. Pra, Zoti Basha e ka bërë të ditur qëndrimin e tij. Unë do t'i kërkoja çdo drejtuesi të Partisë Demokratike, çdo funksionari të Partisë Demokratike që të bënte kërkesë për një analizë të holësishme në radh të parë duke nisur nga vetja e tyre, duke nisur nga të gjithë drejtuesit e Partisë Demokratike dhe duke i thënë disa të vërteta në sy. Unë besoj ke Partia Demokratike me shpirt dhe me ideal. Kjo është një forcë politike që në themelin e saj ka ideologjinë e djathtë, ka lirin, ka demokracinë dhe kurseci, se unë mund të bie dakord që Partia Demokratike të mos i nënshtrohet një procesi analize në këto momente që ndodhet, dhe pas ti rezultati ka që të pameritur që ka marrë. Kurseci nuk mund të mendoj që nuk mund të ngre zërin Partinë Demokratike dhe nuk mund të kesh mendim ndryshe, sepse është pikërisht Partia Demokratike, ajo parti që inicioi mendimin ndryshe në Shqipëri dhe lirinë e mendimit dhe lirinë e çprehurit, kështu që i bëj një thirrje gjithashtu dhe çdo antarit të Partisë Demokratike, çdo funksionari që diskutimet dhe problematikat që kanë forumet e partisë të bëhen brenda forumeve të partisë. Prandaj ka një jetë aktive partiake, prandaj ne bëjmë jetë partie dhe jetë politike në parti, të mblidhen struktura, të mblidhen kryesitë e degëve, të mblidhen degët, të mblidhet kryesia qendrore, qoftë edhe Këshilli Kombëtar, të mblidhen të gjithë për të diskutuar brenda shtëpisë. Ne jemi një shtëpi e madhe, jemi shtëpia e lirisë shqiptarëve, shtëpia atyre që mendojnë ndryshe, por në fund të ditës i bashkon ideali për një Shqipëri evropiane, që të mblidhemi rreth njëri tjetrit, të diskutojmë problemet dhe t'ia themi në sy problemet njëri tjetrit. Mjaft të diskutojmë publikisht, mjaft me diskutime me nxjerrjen e problematikave nga më të ndryshmet, nga format më të ndryshme në publik. Ky është një debat i brendshëm i Partisë Demokratike dhe duhet zhvilluar brenda shtëpisë Partisë Demokratike. Unë mendoj se nëse arrim të bëjmë këtë proces dhe nëse do të kemi një analizë të mirëfillt, jam i bindur që Partia Demokratike do ditë të ringrihet sërish fuqishëm, sikundër u ngrit në vitin 2005, pasi u bashkua gjithë faktori i të djathës dhe gjithë faktorët e djathës në Shqipëri, dhe si kundër arritit fitonte edhe në vitin 2009. Pra, i ka dhënë provat Partia Demokratike që ka ditur të ringrihet qoftë edhe nga hiri, qoftë edhe nga vitin 97, viti famkeq 97. Prandaj, ne kemi dhënë njërë provën që mund të ringrihemi si forcë politike, i bëj thirrje çdo të riu, sidomos që të jap kontributin e tij ose të saj për ta ringritur Partinë Demokratike. Në mënyrë kategorike refuzoi me përçmim çdo kënd që hedh balt mbi anëtarët e Partisë Demokratike, që hedh balt mbi ndaj anëtarëve, por ndaj forumit që nuk ka punuar ashtu siç mbi struktura drejtuese të Partisë Demokratike, kam dhënë një përgjigje publike. Dakor, pra ata që nuk kanë akses në rrjetet sociale. Që në garën time, kur kam garuar për kryetari forumit rinor, kam qenë i bindur se ekziston një agent për ta përçar dhe për ta sunduar më mirë Partinë Demokratike. Pse ndodh kjo Belin? Kur punon gjithë për ta arritur PD-n në pushtet dhe për të qeverisur?
Por, jam i bindur që demokratët janë zgjuar, janë zgjuar dhe do din të bashkohen rreth njëri tjetrit, të lënë me një anë mërit dhe të mos hedhin balt të pamerituar ndaj qoftë edhe antarit më të thjeshtë Partisë Demokratike, sepse ata që kanë punuar si në këtë fushat, po dhe në këto 4 vite opozitë, që ka qenë një opozitë te masa e vështirë. Mund t'ju përmend rastet e forumit rinor ku kemi patur me 10 të rinj që janë arrestuar nëpër komisariate për shkak se kanë protestuar. Kemi patur të rinj që janë dënuar me vendime gjykate të padrejta dhe të pamerituara pse kanë marrë pjesë në tubimet e Partisë Demokratike. Kemi patur të rinj që janë intimiduar nga policia. Kemi patur të rinj që kanë patur përplasje deri fizike me policinë. Ka patur qytetar demokrat që kanë dhënë kontribut me mish e me shpirt, dhe është momenti që ne t'i kthehemi këtyre demokratëve, t'i kthehemi qoftë antarëve më të thjeshtë për t'i thënë faleminderit, hajde të bashkohemi me njëri tjetrin, të nxjerrim mësimet nga gabimet që bëm, që janë bërë, se sigurisht që janë bërë gabime dhe gjatë rrugës, dhe të shohim përpara, të ecim përpara. Kushdo që ka në agjendë përçarjen dhe shkatrimin e strukturave të Partisë Demokratike, nuk e do Partinë Demokratike dhe i shërben Edi Ramës. Sigurisht nuk mund t'i shërbej Partisë Demokratike, nuk mund t'i shërbej demokratëve në çdo cep vendit. Sot, në gjykimin tim, është një fatkeqësi e madhe që Edi Rama kërkoi për të marrë timonin i vetëm, e mori timonin dhe tepsin i vetëm, dhe është një fatkeqësi e madhe që Edi Rama ka arritur të ketë një majorancë solide i vetëm, si kryeministër i vendit me 74 mandate. Se fatkeqësi. Ne është fatkeqësi kombëtare, në gjykimin tim ky ka qenë. Ky ka qenë gjykimi i Partisë Demokratike, ky ka qenë qëndrimi i gjithë antarëve të Partisë Demokratike, sepse e pam se çfarë i solli Edi Rama në 4 vite Shqipërisë. E pam se si e ktheu vendin në Kolumbinë e Europës, e kanabizoi të gjithë Shqipërinë, e pam se ku shkoi ekonomia, e pam mbajtjen e premtimeve për shëndetësinë falas dhe pam një kryeministër në fushat që doli me tuta pas një bilanc, duke u tallur, duke treguar barceleta. Nuk e meritojnë shqiptarët në gjykimin tim këtë lloj kryeministri, këtë qeverisje. Sigurisht e votuan. Nuk po ndalim ka jo pjesë. Jo, dakord. Unë dalim ke pjesa. A ishte dhe që donte alternativa tjetër? Te kjo te çështja e analizës që fati. Duhet bëjmë një analizë. Prandaj nuk mund është herët për ta thënë sot dhe është herët për të dhënë një përgjigje definitive. Ajo ku unë dua të ndalem është pjesa e analizës e gjithë faktorëve se si ka mundësi që një kandidat për kryeministër pasi mbaron mandatin e parë, që nuk ka mbajtur, nuk ka asnjë bilanc qeveristi, nuk ka mbajtur asnjë premtim nga ato që ka dhënë, del në një fushat elektorale duke treguar barceleta, duke bërë ironi nga mëngjesi i darkë, pa asnjë lloj programi, më thoni një premtim konkret të Zotit Rama gjatë fushatës dhe arrin të siguroj këtë majorancë. Pra, pikpyetjet janë shumë të mëdha. Sigurisht ndalem edhe një herë, ke fenomeni shitblerjes votës, ke deformimi i vullnetit qytetarëve, e kemi kaluar edhe në Dibër më përpara, kemi parë në Kolonjë, kemi parë në Korçë në 2013-ën, sepse e kemi parë mentalitetin e këtij kryeministri, kush është për sa i përket zgjedhjeve, e kemi parë në zgjedhjet vendore 2015-ës dhe e pam edhe në 2017-ën. Por jo, unë mendoj se nuk është vetëm shitblerja e votës faktor që Partia Demokratike humbi. Prandaj duhet bëjmë analizën brenda strukturave tona, duhet diskutojmë ball mball, sy në sy me njëri tjetrin, dhe të themi disa të vërteta që do ta forcojmë Partinë Demokratike, do ta ndihmojnë Partinë Demokratike të ecë përpara. Kjo është shumë e rëndësishme. Disa të vërteta se ku kemi gabuar. Unë e pari po kërkoj analizë duke nisur që nga struktura që unë drejtoj. Belin, ishit në krah atyre që kërkuan ndërheqjen e Zotit Basha, fill pas humbjes së 25 qershorit, sepse duket sikur disa fraksione mesor pritin. Ka patur një keshkuptim për sa i përket një votimi që është bërë në kryesi. Nuk ka patur e kam parë shpesh në media, grupimi anti-Basha, kërkesa dorëheqjes për pretarin e tjerë. Epitetet që luajnë për të rrequr dhe audiencë. Dua dhe unë të bëj transparencë për publikun. Ka patur një mbledhje kryesie rreth 10 ditë më parë në Mosgaboj, në të cilën, për pos agendës ditës dhe rendit ditës, ka patur një propozim për të ushtuar një pikë në rendin e ditës, e cila kërkonte nisjen e një procesi analize, jo atë ditë, jo në atë moment, sepse sigurisht nuk mund zhvilloj analiza në atë ditë, dhe caktimi i një date të dytë për të bërë analizën dhe pse jo dhe shtyrja e afatit për zgjedhjen e kryetarit të partisë, sepse sigurisht nëse duam të bëjmë një proces analize serioz dhe nëse duam të bëjmë një analizë serioze, do doj kohën e saj. Unë kam votuar pro kërkesës për të patur një analizë. E mendoj se çdo demokrat sot e pyet veten me sinqeritet, pyet miqtë e tij dhe thotë se çfarë ndodhi, si ndodhi. Dhe duhet t'japim disa përgjigje për demokratët, ja kemi detyrim. Nuk ka lidhje demokratë. Domosdoshmërisht me atakimin e Zotit Basha. Absolutisht nuk ka qenë një atakim, sepse kemi ardhur një moment që është bërë vështirë sot flasësh, thua është vërtetën. Në fakt kanë pak faj edhe mediat për sa i përket dezinformimit ose shpeshherë i marrin informacionet gabim,
por nuk ka qenë një kërkesë për t'u dorëhequr zoti Basha, ka qenë një kërkesë për të nisur një proces analize të vërtet, jo në atë ditë, në një moment të dytë, dhe pse jo, hajde të bijem dakord dhe të shtym edhe datën e zgjedhjeve sepse nuk ka asnjë problem. Nuk ka asnjë problem, nuk është e rëndësishme për momentin, gjykoj unë, mandati i kryetarit partisë. I rëndësishëm është analizimi i fakteve dhe faktorëve që sollën në këtë rezultat pas 2013-s ku Partia Demokratike i mungojnë rreth 200.000 vota. Kjo është aja në gjykimin tim, kjo është pika kryesore dhe këtu duhet ndalemi. Dhe një proces analize që të jetë transparent dhe të jetë i vërtet duhet bërë pa gjuhëti shtrigash, pa baltosje, pa akuza reme, pa akuza false, por duke u bashkuar me njëri tjetrin, duke thënë vërtetat, duke pranuar gabimet dhe duke ecur përpara dhe duke parë përpara. Unë gjykoj se kjo është rruga e duhur për ta rikthyer Partinë Demokratike drejt fitoreve dhe për të bërë më të mirën. Kështu që ky është një moment shumë i rëndësishëm që të gjithë qytetarët të gjithë demokratët, më fal, duhet ta kuptojnë dhe duhet ta mirë kuptojnë. Është shumë e rëndësishme që të bëjmë këtë analizë. Është shumë e rëndësishme në gjykimin tim. Gjithashtu gjej rastin, përfitoj rastin, ti bëj dhe një thirrje, është lënë një çështje pezull, edhe ju nëse e keni ndjekur në datë 27 në mitingun hapës Partisë Demokratike, ka patur një fenomen rall në cilin janë helmuar rreth 140 antar drejtues Partisë Demokratike, gjej rastin dhe i bëj një thirrje prokurorisë, policisë shtetit, kryeministrit që të zbardhë sa më shpejt këtë krim. Deri tani e kemi quajtur shtetëror sepse nuk ka asnjë shpjegim tjetër. Përgjegjësit duhet shkojnë para drejtësisë, duhet zbulohen përgjegjësit e vërtet të këtij krimi, në cilin janë helmuar pa drejt dhe janë kanosur 140 antar, simpatizant dhe drejtues Partisë Demokratike. Është një ngjarje pa precedent, një rast i rrallë dhe ndaj dua ta rikthej edhe një herë në vëmendjen e publikut sepse për shkak edhe të aktualitetit ka qenë një çështje mbase lënë pasdore, por që është shumë e rëndësishme të bëhet transparencë mbi këtë akt kriminal. Belind, për ta mbyllur shkurtimisht lutem, keni menduar gjithë këtë situatë që sapo përmblodhët me analizën që duhet është nevojshme Partinë Demokratike, keni menduar të largoni nga drejtimi forumit rinor të Partisë Demokratike? Në asnjë moment un kam një mandat që më është besuar në dhjetor të vitit 2015 nga votimi më shumë se 10.000 antarëve të forumit rinor të Partisë Demokratike, kam një mandat 4 vjeçar në zbatim edhe të statutit të forumit rinor të Partisë Demokratike, ja kam detyrim të gjithë atyre që më kanë votuar në gjithë Shqipërinë që un të përgjigjem përmes punës time maksimalisht duke bërë punën, duke bashkëpunuar me gjithë demokratët, jo vetëm me forumin rinor, por edhe me strukturat e partisë, për të bërë më të mirën për të çuar Partinë Demokratike drejt fitores. Por, nëse do të kemi një proces analize të vërtet, ku do të dalin disa shkaktarë, do të shihet edhe performanca e çdo organizate dhe çdo institucioni dhe forumi brenda Partisë Demokratike, jam i hapur për çdo lloj vlerësimi, nuk e kam problem, le ta vlerësoj forumi rinor punën time dhe punën e gjithë drejtuesve të Partisë Demokratike. E qartë. Belind, falenderoj gjithashtu falërimi dyfish që erdhën në Ora News për të folur. Faleminderit ju. Faleminderit ju. Faleminderit që u kushtuar takomi pas pak në edicion e radhës. Ora News. Aty ku ngjarja ndodh.